filloi me vitin 1928 në ditën e sotme, ka lindur në Romë kompozitori me famë botërore Ennio Morricone. Morricone është një kompozitor, orkestrues dhe dirigjent, duke shkruar në një gamë të gjerë stilesh muzikore. Që nga viti 1961, Morricone ka kompozuar mbi 400 kolona zanore për kinemanë dhe televizionin, si dhe mbi 100 vepra klasike. Rezultati i tij për The Good, Bad and the Ugly të vitit 1966 konsiderohet si një nga tingujt më me ndikim në histori dhe u përfshi në sallën e famave të Grammy. Pra Ennio Morricone ka ndikuar në shumë artist për sa i përket stileve dhe zhanreve të tjera, duke përfshirë Hans Zimmer dhe të tjera. Pra shumë ka një listë shumë të gjatë të artisteve për të cilët ka punuar ky kompozitor i famshëm. Dhe sot e ka ditëlindjen, ka lindur në Romë në vitin 28.